ateizmi është dashur ta gjejë një gjumë teologjike për ta legjitimu ekzistencën e vet. Ajo ka qenë gjuha e shkencës dhe gjuha e materiales. Pra është dashur gjithçka të shpjegohet në ndritën e argumentit shkencor. Edhe kjo e ka kufizuar edhe funksionimin e, pra edhe shpirtin është dashur të japësh një ëmbël. Pasi nëse përdor shpirt, atëherë ti ke përdor gjuhë teologjike. Pra edhe jetën për të i varët, edhe raportet e njerëzve, eksperiencat të njerëzve ndryshme që i kanë. Pra është dashur të japësh një kuptim shkencor. Edhe pa atë ka mbet e varë për mënyrën se si ka shpjeguar sendet. Pra është dashur këtë një farë shpjegimi gjithmonë material. Pra çdo bazën e çdo veprimit njerëzor të mendimeve edhe dashurisë edhe të rrethjes, edhe ndjenjave, është dashur ta shpjegosh nëpërmjet gjuhës së argumentit shkencor dhe fizik. Përndryshe, nëse përdor një gjuhë tjetër, atëherë ti e ke kundërshtuar vetë atë që ti e ke ndërtuar. Në këtë rrafsh, mendoj që aja të cilën jam bazuar edhe ateistët, edhe agnostikët, është që përvoja njerëzore nuk është që ka vallë me ditë ndonjë argument mbi ekzistimin e Zotit. Po nëse bazohemi në këtë premis, atëherë del që realisht nuk ka Zot. A nëse ka, nuk është që për na. Themi kështu shkurt. Agnostikët nuk e kanë dertën të atezve. Për ta nuk është më rëndësia besanire ajo. Nuk është më rëndësia ekziston Zoti apo jo. Më rëndësia është që ne mos detyrohemi të bëjmë një jetë të ndërtuar mbi këto koncepte. Pra e kanë me fetarinë e njerëzve. Pra ata i pengon se si ti e manifeston që ato mbi cilën ti po beson. Jo çka ti beson. Për ta thojmë për shembull, është po aq e logjikshme besimi në një Zot, thirrje për me ndihmu një Zot, sikur ko ti në një vend të pabanuar, ndodh diçka të kërkon ndihmë. Ka una logjike, thotë është për të ndihmë njëjtë. E din që s'ka njerëz ato, e din që s'ka Zot, por prap nevoja njerëzore që me kërku ndihmë. Pra thotë po atë nuk është vetë më rëndësia beson ti. Ka mos më besu besa. Mi për manifestimin në jetë i asaj atij besimi është problem për ta. Pa arsye se këta thonë që nuk do të ngrihen as i vlerash. Pa arsye se njeriu do të jetë burimi i vlera, referenca vlera. Këtë kënd që ta dëshirojnë që sistemin e vlera të ngrisin ashtu siç ju bie tamam. Nëse për këtë kohë një sistem i vlera funksionon mirë, po nëse fillon që të çaloj, atë mund ta ndryshoj, pa arsye se ne jemi referenca e këtyre vlerave. Për këtë arsye ateistët kanë një dert me ekzistencën e Zotit, me vetë ekzistencën e Zotit. Kurse agnostikët kanë dert me fetarinë, me mënyrën që praktikojnë njerëz fenë.